Shikues të nderuar, ju përshëndes, mirë se erdhët edhe këtë javë në Shëndet Plus, në televizionin Skampa dhe Elbasani News. Do të flasim sot për diabetin, llojet e tij, këshillat, mënyrat e kurimit dhe kam kënaqësinë të kem të ftuar mjeken endokrinologe Ruden Cakonin. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta, është një kënaqësi që të jem sot midis jush edhe që të flasim bashkë të ndajmë mendime dhe informacione në lidhje me këtë patologji kaq të shpeshtë. Në fakt, për ne është gjithmonë dhe për teleshikuesit, është një mundësi shumë e mirë që mjekët gjejnë kohën duke marrë parasysh me të gjitha angazhimet që ju keni për të ndarë këshilla më të gjëra nga ato që ndani çdo ditë me pacientët tuaj. Le të flasim pak për llojet e diabetit. Diabeti, ose ndryshe e thënë në gjuhën e popullit, sëmundja e sheqerit, është një sëmundje mjaft e shpeshtë, e cila është ndarë në disa kategori. Kryesisht, format më të shpeshta të kësaj patologjie janë tipi 1 dhe tipi 2. Tani, tipi 2 është një diabet që ne ndryshe e quajmë sëmundje autoimunitare, do me thënë trupi krijon antitrupa, të cilat shkojnë në sulmojnë qelizat beta në pankreas, që janë përgjegjëse për insulinosekretimin, pra për prodhimin e insulinës. Dhe këto antitrupa i dëmtojnë në atë pikë sa i mbarojnë fare rezervat e insulinës në trup, duke i detyruar pacientët që të marrin insulin gjatë gjithjetës tyre. Do me thënë, tipi 1 diabetit është ai tip diabeti i cili kërkon trajtim insulinik, vetëm, asnjë gjë tjetër. Kryesisht, këtë tip diabeti shihet në moshat e reja. Në fëmijë, 20 e ca vjeç, kjo është mosha, grup mosha më e preferuar nga ky tip diabeti. Diabeti mellitus tip 2 është ajo sëmundje që ne e shohim rëndomt për ditë shpesh në pacientë të moshave 2-3. Është kryefjala e jetës sedentare, e obezitetit, e dietës të shkujdesur, e jetës së sotme me pak fjalë, e jetës... Kush edhe shkaku që shifrat vinë gjithmonë më shumë në rritje. Pikërisht. Ky diabet tip 2 është një diabet i cili ka prezencë insuline në trup, por qelizat periferike të trupit nuk e njohin këtë insulin, kështu që krijojnë një lloj rezistence ndaj saj dhe në këtë mënyrë ne kemi gjetur një farë zgjidhje duke modifikuar stilin e jetesës, që sigurisht jo të gjithë janë bashkëpunues dhe kompliant ndaj kësaj tipi terapie, më pas kalojmë në antidiabetik oral, do me thënë kokra, të cilat variojnë në tipat të ndryshme, terapi unike ose terapi të kombinuara, duke lënë pasaj si stat të fundit të trajtimit, kur asnjë gjë nuk ka vepruar më, insulinës e zgjidhje e fundit. Do me thënë insulinën egzogjene, duke aplikuar nga jashtë, ashtu si kundër, jepet në diabetin tip 1. Për pos këtyre dy tipeve të diabetit, të cilat janë ato që ne shohim më shpesh, kemi edhe tipe të tjera diabeti, siç është dhe për shembull diabeti gestacional, që së fundmi dhe ky nuk është pak i dëgjuar, ose diabeti i shtatzanisë. Ndodh përgjithsisht në mosha më të avancuara, në femrat të cilat kanë predispozit për diabet, predispozit familjare, persona në familjen e tyre të cilët kanë qënë të diagnostikuar ose kanë vuajtur nga diabeti, ose janë të pakujdesshme, nuk praktikojnë aktivitet fizik, mund të kenë sëmundje të tjera shoqëruese të cilat e detyrojnë dhe një jetë më sedentare, ose le të themi nuk praktikojnë një dietë kujdesshme. Dhe gjatë shtatzanisë marrin kilogram më shumë nga çështë nevojshme. Pikërisht këto paciente janë ato të cilat kanë predispozit më të lartë për të zhvilluar diabetin gestacional. Ky tip diabeti me përfundimin e shtatzonisë përgjithsisht zhduket, por le të themi me kalimin e viteve kjo femër ka një predispozim. Po, ka efekt anësore edhe tek fëmia. Fëmia gjatë jetës ka mundësi më të lartë për të zhvilluar diabet, mund të ketë probleme gjatë lindjes, fëmijët përgjithsisht lindin me peshë më të madhe nga normalja, kështu që sigurisht është një diabet i cili kërcënon barrën. Për të i diabetit gestacional, kemi diabetin stereoidogenik ose medikamentos, të cilin e hasëm së shumti gjatë periudhës pandemike, ku dozat e kortizonit ishin të pak kursyera ndaj pacientëve, të cilët vuanin nga pneumoni të avancuara, dhe në këtë mënyrë duke marrë kortizonik në dozat larta, këta pacientë zhvilluan gjithashtu diabet, i cili në pjesën më të madhe të rasteve u zhduk me ndërprerjen e terapisë me kortizonik, dhe në një pjesë tjetër mbeti, duke e detyruar pacientin të marrë mjekimin për gjithë jetën pas. Më pas, janë zhvilluar dhe tipe të tjera të diabetit. Por që janë më pak të hasura të ralla. Po janë të ralla dhe po në tipe të tipit 1 dhe tipit 2.
është Lada dhe Modi, po janë tipe diabeti që ishem rral, realisht. Nëse do t'i referojme pak diabetit tek fëmijët, pra diabetit të tipit 1 që shfaqet në momentet më të hershme, ka raste që diabeti është i lindur dhe në rrënë se po janë shkaqe gjenetike, apo edhe në ato fazat e hershme të fëmijërisë, si duhet të identifikoj prindri, pra kush janë që disa nga shenjët që prindi mund të identifikoj që fëmija ka një problem të tjetë? Po. Dani, duke ju referuar pyetjes së parë, fillimisht, po, është e vërtet, fëmijët që kanë një predispozit gjenetike në familje për diabet mellitus tip 1, e zhvillojnë më shpejt, më shpesh këtë smundje, në fakt nuk para, është prezent në momentin e lindjes, nuk mund të themi i lindur, po zhvillohet në muajt e parë të jetës ose në vitet e para të jetës. Atëre, si që dim, fëmijët i nështrojnë një proces i rritje e cili vazhdon deri në një moshë caktuar në adoleshencë. Dhe sikundër gjithë trupi është duke u rritur, truri është duke u formuar, organet janë duke u formuar dhe pankreasi, organ mjaft i rëndësishëm, i cili ka funksion dhe egzokrin dhe endokrin, domethënë dhe ndihmon në tretje dhe ndihmon në prodhim hormonal, është në proces rritje. Dhe pikërisht qeliza që përmenda pak më parë, qelizat beta, që janë ato qeliza që janë përgjegjëse për insulinën e sekretimin, janë në proces formimi dhe rritje. Në rast se gjatë kësaj moshe, shumë të re, le themi, ky fëmi i nështrohet një sulmi imunitar, një infekcion, qoftë edhe banal, gastrointestinal, por që kompromenton imunitetin e fëmijës, i cili është gjithsesi i brisht, mundet që të ndalë dhe të shkaktoj këtë sulm ndaj pankreasit, duke zhvilluar diabetin tip 1. Do me thënë, ende nuk dihen kush janë shkaqet për zhvillimin e diabetit tip 1, por mendohet që mund tjetë diçka që ka një efekt në sistemin imunitar që aktivizon këtë kundrejt specifikisht pankreasit. Për pos analizave të zakonshme, që duhet a themi që nuk është një kulturë e përgjithshme tek ne, ndoshta edhe në vëndet të tjera, analizat rutin. Pra përpos këtyre, që do t'a identifikonin me njerë, kush janë disa nga shenjat që prindit mund të venëre tek fëmija, dhe ndoshta duhet konsultohen me mjeku. Tani, shenjat tipike të shfaqjes së diabetit janë etja e shprehur, e pashpjegueshme, urinimi i shpesht, si gjatë ditës ashtu dhe gjatë natës, tek fëmijët vjet re tek panolina, sasia e lëngjeve, është më e lartë se sa një fëmijë normal, do me thënë është duke urinuar më shumë edhe nga ç'është duke marrë, është mos shtimi në peshë, do me thënë nuk rriten një lloj me fëmijët e tjerë, pastaj në rast se kalon më tepër kohë dhe fëmija nuk është diagnostikuar me diabet, mundet që fëmija të precipitojë në atë situatë të rëndë të diabetit, e cila kompromenton edhe jetën, do me thënë është i shkërcënuese. Kjo quhet ketoacidoza diabetike dhe paraqitet me dhimbje të forta barku, të vjella, simptoma të tjera gastrointestinale, këputje, mund të vijë aroma acetoni ose frutash, aroma, mundet që të qajë në formë të pashpjegueshme, të ankojë dhimbje barku, simptoma të tilla jo shumë specifike, por që janë treguese për këtë komplikim të diabetit, të cilat mund të çojnë deri në marrjen e jetës në rast se nuk diagnostikohet dhe trajtohet në kohë. E vetëm e mënyrë trajtimit e fëmijët është vetëm nëpërmjet insulinës, a ka dieta rigoroze që duhet të përdoren? Në fëmijë nuk ka asnjë lloj trajtimi tjetër veç insulinës, por së fundmi janë zhvilluar forma terapeutike më komode, më të përshtatshme, të cilat e kompromentojnë gjithmonë më pak stilin e jetesës. Këto janë pompat insulinike, do me thënë mbetemi, po në trajtimin insulinik, por më komode. Janë pompat të vogla, cilat vendosen në lëkurë, në zonat cilat nuk janë të ekspozuar me ambientin e jashtëm, ose të veshura me roba, dhe gradohet dhe aplikon insulinin në sasin që prindi, ose mjeku ndjekës përcakton. Së fundi po futen edhe sisteme smart, të cilat njohin, perceptojnë glicemin, do me thë nivelin e sheqeri dhe aplikojnë dozën e përshtatshme të insulinës. Studime të shumta po bëjnë edhe për transplantin e ishujve beta ose transplantin e pankreasit, por ende nuk mund të themi që është marrë, ka ndalë në një konkluzion në këtë drejtim. Kështu që për ne, pompa të sharitje dhe urojmë që së shpeti t'i kemi dhe në Shqipëri, pas janë goxha efektive. Shenjat që përmendëm tek fëmijët janë të njëjta që paraqiten edhe kur një i rritur shfaq momentet e para të diabetit? Përgjithsisht shenjat janë të njëjta. Diferencat janë minimale, nëse isha duke përmendur tek fëmija për shembull faktin që
nuk arrin të rritet si moshatare, tek një rritur, kemi rënje në peshë të theksuar, rënje në peshë të pashpjegueshme dhe jo kompatibël me mënyrën e ushqyerjes të atij pacienti. Ndryshe, po thoja, urinimi shpesht e fëmija evidentohet në përmjet panolinës, sigurisht e ka adulti, duke shkuar shpesht në tualet, në formë të pashpjegueshme, duke ngritur natën 2-3 herë për të urinuar, ndërkohë që kjo nuk duhet të ndodhi. Përgjithsisht këto janë, do me thënë simptomat janë të njëjta. Në momentin që një person është tashmë i diagnostikuar me diabet dhe ndiqet tek mjeku, sa të shpeshta duhet të jenë vizitat e tij tek mjeku, pra për të parë jo vetëm e curin, po ndoshta edhe ndryshimin e trajtimit? E qartë. Në fakt, nuk ka një regull fiks për strict, këtë. Do me thënë, nëse ne do t'i referohemi sistemit të rimbursimit, që sigurisht është e përrëndësishëm për pacientët që vuajnë nga diabeti, duke qenë kjo një sëmundje kronike, pa tjetër që është e nevojshme që mjekimet të rimbursohen, dhe duke qenë të lidhur ngushtësisht me sistemin e rimbursimit, pacientët duhet kalojnë nga mjeku endokrinolog ndjekës njëherë në 6 muaj. Nëse një pacient është një pacient i ekuilibruar dhe përtej faktit të rimbursimit, duhet të kalojë te mjeku nga 6 muaj në një vit për të bërë kontrollet rutinë. Pacientit ekuilibruar, i themi një pacienti i cili është skrinuar nga mjeku, është evidentuar që nuk ka asnjë komplikim të diabetit, flasim për komplikimet kronike, afat gjata, është në vlerat ekuilibruara të diabetit, pra sheqeri është shumë mirë, tremujori i sheqerit është shumë mirë, organet e tjera bashkëshoqëruese kanë ecur shumë mirë, kështu që mund të vijë lehtësisht një herë në vit tek mjeku. Ndërsa nëse jemi duke folur për pacientë të cilët janë në stade jo të ekuilibruara të diabetit, pa tjetër që kanë nevojë për të takuar shumë shpesh me mjekun e tyre, disa prej tyre mund të kenë nevojë për hospitalizim, për të monitoruar më ngushtë, për të mësuar më mirë, me aplikimin e terapisë, me stilin e jetesës, ose duke bërë kontrole të shpeshta me mjekun. Përgjithsisht në praktikën time, 5 ditë një javë, kërkoj që të rishikoj sërish pacientët kur kam vendosur terapi të re, ose kur kam ndryruar dozat e insulinës, nga frika që pacienti mund të bëjë rënje sheqeri, ose mund të jetë prapë pa ekuilibruar, që mos të humbet koha. Si rënja dhe si rritja e sheqerit kanë të njëjtat pasoja të rënda për një diabetik? Tani, rënja dhe rritja e sheqerit janë komplikime akute të diabetit, të cilat në rast se janë në stadet avancuara, se cila prej tyre mund të çojë në koma dhe mund të çojë në marrje të jetës në rast se nuk ndryhet në formën e duhur. Simptomat që shoqërojnë rënjen e sheqerit dhe rritjen e sheqerit janë të ndryshme. Përgjithsisht rënja e sheqerit shoqërohet me dritje trupi, djersitje, këputje të menjëhershme në dëshirë për të ngrënë gjëra që përmbajnë karbohidrate, sheqer, sjellje të pashpjegueshme, sjellje bizare, veprime që nuk janë në dakordësi me situatën që është duke kaluar, deri në koma. Ndërsa rritja e sheqerit përgjithsisht konfuzion, këputje, lodhje, urinim, etje, dhe kur është në stadet avancuara, pra kur jemi duke folur për ketoacidozën diabetike ose komën hiperosmolare siç përmenda edhe më parë, këputje të thella, kom, eracetoni, dhimbje barku, diare, të vjella, simptoma të lidhura me traktin gastrointestinal. Tani, nëse këto të dyja situata dhe hipoglicemia dhe hiperglicemia persistojnë, do me thënë ndodhin shpesh dhe për një kohë të gjatë, mund të kontribojnë në aktivizimin e komplikimeve kronike. Hiperglicemia kryesisht është ajo që është më konfirmentusja. Pasi hiperglicemia duke qëndruar, do me thënë, për një kohë të gjatë në trupin e njeriu, të arrin të rrisë inflamacionin. Dhe në momentin që rritet inflamacioni, fillojnë edhe vishën e të gjakut, favorizohet plaka në arterje. Do me thënë arteret vishën. Dhe blokohet furnizimi me gjak i organeve kryesore të trupit, pra si që është truri, veshka, zemra, të gjithë organit jetësore, duke kaluar pas të në gjymtyrët inferiore, superiore. Dhe bën komplikime të cilat nuk kanë më kthime mbrapa. Do me thë në momentin që ne i kapim këto komplikime, nuk ka asnjë gjë që ta rikthejmë. Por thjesht lufta bëhet që ta ndalim në atë pikë komplikimin. Ndërsa, përsa i përket hipoglicemisë, nëse do ndodhi afat gjatë, gjëja që nuk na pëlqen është sepse është pritimi shumë i keq nga ana e pacientit, dhe
Përgjithsisht, tendenca është të marrë sheqer për ta rregulluar, duke krijuar disbalanca. Vetë trupi aktivizon disa mekanizma që të, domethënë, prodhon kortizol, prodhon adrenalin për të rritur sheqerin e gjatë, një çik kontributi i pacientit, një çik kontributi fiziologjik, bën që trupi të bësojë disa luhatje mbrapa. Përgjithsisht pacientët kur bëjnë hipoglicemi, rënje sheqeri, shoqërohen me hiperglicemi më pas, nga 50 shkon 200, 300 e kështu me radhë. Kështu që bën sa luhatje që shoqërohen disa orë ose përgjatë tërë ditës. Hipoglicemi impakti më të madhe ka në pacientët kardiak, në ato që bëhen nga zemra. Ato janë pacientët që përgjithsisht ne i trëmbemi më shumë dhe preferojmë më mirë vlera borderline me tendencë të lartë se sa vlera në kufi që të bëjnë rënje. Sepse mund të bëjë rënje sheqeri gjatë natës edhe mund të mos zgjohet për shembull. Kështu që është vërtet jetë kërcënuese. Çfarë pasojë është sjell diabeti duke qenë se është një sëmundje që zgjat gjithë jetën për pacientin? Çfarë pasojë është të tjera sjell në shëndet? Tani, në komplikimet afatgjata të diabetit, ne përmendim ato kryesoret që janë bllokimi i furnizimit të enëve koronare, të cilat janë enët përgjegjëse për furnizimin e zemrës, që është organi kryesor jetësor në trupin e njeriut dhe mund të dërgojë në infarkt, bllokimi i furnizimit të veshkave me gjak, duke u shoqëruar me rënje të funksionit të veshkave dhe duke precipituar deri në stadet avancuara të patologjisë renale deri në dializ. Mund të jetë krijimi i plakave në periferi kryesore, në karotidet për shembull, të cilat furnizojnë trurin me gjak dhe migrimi i plakës më pas në tru duke shkaktuar goditje ishemike e cila mbetet. Më pas mund të kemi dhe plagë të cilat nuk arrin të shërohen dot, të shoqërohen me gangren më pas, të cilat janë të arrin në një fazë kur diabeti është në stade shumë të larta, kur është në stade shumë të larta për kohë të gjatë, tendenca është plagët mos mbyllen ose të hapen plagë në këmbë. Duke qenë se isha duke folur për furnizimin me gjak të organeve kryesore dhe nervat e trupit janë pjesë shumë e rëndësishme. Pra sistemi nervor është shumë i rëndësishëm dhe ai furnizohet po nga e gjaku. Dhe nëse bllokohet furnizimi me gjak dhe i nervave, kompromentohet dhe ndjeshmëria. Dhe në këtë mënyrë, një pacient i cili vuan nga diabeti nuk arrin të ndjejë si një person normal, kështu që mund të shkeli në rërë të në plash për shumë në rërë të nxehtë dhe të krijojë ulçera plantare në këmbë, të cilat më pas bëjnë vatra për të gangrenizuar. Mundet një gur i vogël në këpucë të krijojë një plagë e cila as nuk kuptohet dhe kuptohet kur është në nivel të avancuar. Mundet një kalloj e cila është neglizhuar të hapet, të fërkohet me këpucën, të hapet të krijojë portë për infeksione dhe krijojnë këto diagnozat kaq të vështira për të menaxhuar si nga pacienti, nga familjarët dhe në vendin tonë përgjithsisht këto diagnoza hasin shumë vështirësi, duke mos pasur struktura specifike ku pacienti të drejtohet. Kështu që është një diagnozë që të lodh shumë dhe nuk të jep satisfaksion. Pasi në momentin që të paraqitet një pacient me plagë, me gangren në këmbë, është praktikisht një pacient i cili ka komplikime në gjithë organet e tjera, kur ka rritur dëmi në atë nivel inferior të trupit. Cilat janë dietat që rekomandoni zakonisht? Duke marrë parasysh që medikamentet janë pa ato, sigurisht që mjeku i rekomandon dhe ai është përgjegjës dhe pacienti ka vetëm në dorë ta zbatoj dietat më pas. Domethënë, kur i referohemi dietës, ne jemi duke folur për makronutrientët, të cilët janë karbohidratet, proteinat dhe yndyrnat. Këto tre elementë janë mjaft të rëndësishëm në hartimin e një diete. Jo vetëm një pacienti që vuan nga diabeti, por edhe njëriu normal që do të mbajë një peshë trupore adekuate ose një person tjetër që është duke vuajtur nga patologjitë të tjera. Sigurisht kryefjala është një dietë e ekuilibruar, përtej faktit që të gjithë dietat funksionojnë deri në një farë pike. Ideali është që pacienti të edukohet nëpërmjet një diete dhe më pas ky trup i edukuar të vazhdojë të sillet në këtë formë gjatë gjithë jetës. Është pak e vështirë. Domethënë, bëhet gjithmonë më vështirë duke marrë në konsiderat stilin e jetesës së ditëve të sotme. Për sa i përket yndyrnave, nuk kanë impakt në nivelin e sheqerit në gjak tek diabeti. Kështu që ushtimet që përmbajnë yndyrna nuk e prekin nivelin e sheqerit, por rrisin yndyrnat. Dhe siç thash, diabeti tip 2 është ai tip diabeti i cili bashkëshoqërohet me sëmundje si yndyrnat e larta, tensioni, obeziteti e tjerë. Kështu që ne
praktikisht duhet ruajmë dhe nga yndyrnat për te fakte që nuk kanë impact në vlerat e sheqerit. Proteinat janë të rëndësishme në mosh të vogël kur trupi është duke u krijuar, janë të rëndësishme dhe në mosh adulte. Sigurisht, ka nivele të ndryshme të proteinave për kilogram peshin e referohemi në moshat të ndryshme, në etapat të ndryshme të jetës dhe në varësi të patologjive të ndryshme që na karakterizojnë. Proteinat, nëse merren në sasi shumë të larta, arrin të konvertohen dhe në karbohidrate. Nëse merren në sasi të duhura, nuk konvertohen. Kështu që praktikisht, nëse merren në sasi të duhura, nuk e marrim në konsiderat ndikimin e proteinave në nivelin e sheqerit. Po ku ndodhen proteinat e yndyrnat? Përgjithsisht në bulmete, mish, kështu që këto janë ushqimet me impakt minimal në nivelin e sheqerit, por me impakt tjetër në nivelin e yndyrnave. Ndërsa karbohidratet janë ato të shumë përfolurat që gjenim nga do, tek brumrat, tek ëmbëlsirat, tek frutat, tek lëngjet e frutave, kështu që këto janë ato ushqime që ne duhet i trëmbemi. Karbohidratet duhet të jenë prezente në dietë, 50% le të themi, 60% është shumë, të mos atë kalojmë asnjëherë. Dhe të kujdesim për cilësinë e karbohidrateve. Këto lloj makronutrientësh ne i ndajmë në komplekse dhe të thjeshta. Të thjeshta janë ato të cilat nuk janë të lidhura me elementë të tjerë, pra janë të pastra, si karamelet, çokoladat, lëngjet e frutave, ndërsa të përbërat janë të bashkuara, për shembull orizi, makaronat, buka, që janë të bashkuara me proteina me yndyrna me pjatën. Përgjithsisht, këto janë karbohidratet që ne preferojmë, pra nëse do marrim karbohidrate, ta marrim fetën e bukës bashkë me vaktin, orizin ose makaronat bashkë me vaktin, bashkë me sallatën, bashkë me mishin. Jo të marrim për shembull karbohidratin nëpërmjet çokoladës ose nëpërmjet një ëmbëlsire tjetër, ose mjaltit, ose lëngut frutave. Gjithsesi, edhe pse unë thash janë të rrezikshme karbohidratet e thjeshta, prapë janë të rëndësishme nëse gjenden në elementet e natyrës, për shembull tek frutat. 2-3 fruta në ditë në porcionin e grushtit janë të rekomanduara gjithmonë si në vakte, kështu që mund të përdorim. Pra, nuk është se ka një dietë fikse, le të themi, për të kontribuar në mirë, në mbarvajtjen e kësaj sëmundje. Është thjesht balancim, të ruajmë balancat, të konsumojmë gjithçka, po me sasi të moderuar. Ju thatë që jo të gjithë pacientët janë bashkëpunues, sigurisht sepse është edhe e vështirë çështja e dietës. Por në rast se ju do të këshillonit, sa mundësi ka një pacient që ndjek një dietë rregull të kryej një jetë deri diku normale, dhe sa një tjetër që nuk e respekton të degradojë më shpejt sëmundja e tij. Tani, sigurisht, sa më shumë i kujdesshëm të jesh, aq më shumë do jetë gjatësia dhe aq më mirë do shkojë diabeti. Unë theksoj gjithmonë kur kam sidomos kur kam pacient që diagnostikohen për herë të parë me diabet, që në rast se arrim që të jemi kompliant ndaj terapisë dhe ndaj stilit jetesës që do propozojmë në këtë vizitë, do shkojmë bashkë me diabetin 90 vjeç, 100 vjeç, sa zotit këtë shkruar. Por, në rast se ne nuk arrim dot, nuk marrim mjekimet si që shanë përshkruet, nuk i bëjmë kontrolet, sepse ne nuk jemi pacienti, nuk është në gjendje të kuptoj është duke shkuar me diabeti apo jo, thjesht duke bërë një matje në gisht, dhe të paraqitet mbas 5 vjetësh te mjeku. Nëse nuk respekton këshillat e dhëna, nëse ushqimi është pa kriter, nëse kontribon më tej me alkoolin, me duampirjen, nuk është aktiv, sigurisht që do shfaqen komplikimet në 5 vite ose shumë shpejt nga diagnoza. Madje ka pacient që kur diagnostikohen me diabet, praktikisht diagnostikohen për shkak të komplikimeve që janë shfaqur. Pastaj një pjesë e mirë e diabetit mellitus tip 2 përgjithsisht shkon pa u diagnostikuar për shumë vite. Le të themi 50% e pacientëve me diabet nuk njihen ende që janë me diabet. Kështu që praktikisht trupi po kalon disa vite me këtë sëmundje. Prandaj niveli i ndërgjegjësimit duhet të jetë i lartë në momentin që diagnostikohet. Thatë që edhe duhani ndikon? Duhani drejt për drejt nuk ka ndikim në diabet, nuk rrit vlerat e sheqerit, por rrit stresin oksidativ, rrit inflamacionin në trup, bllokon dhe ajenet e gjakut dhe duke qenë bashkë me diabetin, bën të dy bashk për të përparuar dëmin. Kështu që në momentin që ne diagnostikojmë diabetin, sugjerojmë të ndalohet duhani. Përpos ushqimit, çfarë stili jetese rekomandoni? Jo vetëm për ata që janë të diagnostikuar tashmë si diabetik, por edhe për pjesën tjetër që mund të ketë predispozita për të qenë të tilla, por qoftë edhe që një ditë mund të ndodhi, sepse asnjë nuk është imun. Patjetër, këshillat vlejnë, jo vetëm për pacientët që vuajnë nga diabeti, vuajnë por edhe për pacientët të cilat kanë familjar që vuajnë nga diabeti. Duke qenë këta pacient me risk të lartë, por edhe për personat e tjerë që kanë sëmundje të tjera, të cilat bashkëshoqërohen me diabetin, do të thotë që dhe ato kanë një risk për të zhvilluar gjatë ardhmes, ose personat e tjerë që janë të shëndetshëm, por që kanë një risk gjatë ardhmes dhe ato për të zhvilluar sëmundje, që janë kompatibël me avancimin e viteve.
Për te i dietës, e rëndësishme, do me thëmë, me shumë rëndësish aktiviteti fizik. Praktikisht, nëse ne dalim në rrugë tani dhe pyesim disa kalimtarë që a praktikon aktivitet fizik, e sigur që do thonë lëviz gjithë ditën. Ne nuk mund të themi që lëviz gjithë ditën nëse bëjmë po shtëpije, nuk mund të themi lëviz gjithë ditën nëse ne jemi në punë aktiv. Është diçka, është gjithmonë më mirë se sa të qëndrosh ulur, se sa të vësh një punë zyre, por nuk hyn në sport, nuk mund të themi aktivitet fizik. Aktivitet fizik është nëse i dedikojmë sportit, i dedikojmë një periudhë saktuar, një minutash të saktuar gjatë ditës ose fundja edhe gjatë javës. Nëse është e pamundur të praktikojmë një sport, të shkojmë në palestër, të paktën të bëjmë një ecje, po të jetë kjo një ecje e shpejtë, jo një ecje me ndalesë. Jo një shëtitje e këndshme. Po ecje e dedikuar për në emër të aktivitetit fizik. Nëse do jetë mundur që kjo ecje të bëhet një çik më shpejt dhe tani nuk na mungojnë orat, smart telefonat, të cilët masin shpejtësin mund t'i përdorim në njerë për të kuptuar shpejtësin që po praktikon. Nëse arrim të gradojmë ose të shkojmë me shpejtësin ton 5 km në orë, 6 km në orë, do arrim të djegim çik më shumë kilokalori. Dhe nëse bëjmë këtë për shembull një herë në javë, është një gjë e mirë që mund t'ja bëjmë trupit. Nëse e bëjmë pak më shpejt ose më shpesh, është akoma më mirë. Praktikisht që muskulit aktivizohet dhe të luftohet insulino rezistenca, që është mekanizmi bazë i shfaqjes diabetit mellitus tip 2, është aktiviteti fizik 45 minuta e sipër. Pra, nëse ne bëjmë 30 minuta ecje, praktikisht muskujt tan nuk janë aktivizuar. Nëse arrim 45 minuta që 50 minuta e sipër, muskujt aktivizohen dhe fillojnë punojnë dhe insulina njihet nga qelizat. Kështu që nëse këtë gjë ne e bëjmë 5 ditë në 7 ditë, është shumë mirë. Nëse e bëjmë 3 ditë në 7 ditë, prapë është diçka. Kjo përgjithsisht këshillohet për moshat e treta, cilat kanë pamundësi lëvizje. Nëse e bëjmë për ditë, pastaj do të ishte akoma më mirë. Do me thënë, limit maksimal për aktivitetin fizik nuk ekziston. Nuk ka asnjëherë. Duke qënë se tashmë është një nga sëmundjet e shekullit dhe takime sensibilizuese shpesh bëhen, sa ndikojnë ato, mendoni, ju për rritje në ndërgjegjësimit? A duhet të ketë? Ka një impakt, sepse sidomos kur ofrohet diçka, për shembull, ne sapo dolëm nga muaj i diabetit, muaj nëntor, në mes të muajit është dita e diabetit, mellitus, u organizuan fushata të ndryshme, në cepa të ndryshëm në qytet, në Tiranë, po dhe në Elbasan dhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, u organizuan matje të vlerave shoqërie të kalimtarëve në rrugë. Dhe sigurisht interesi ishte i lartë, kryesisht i pacientëve që vuan me diabet për të kontrolluar nivelin e shoqërit, por dhe i pacientëve të tjerë, të cilët shfaqnin kuriozitet ose që e dinin që kishin familiaritet për këtë sëmundje. Kështu që gjithmonë nuk diskutohet marketimi si informacionit pa tjetër. Edhe informacionit pa tjetër që rritë ndërgjegjësimi dhe ka goxha impact. Kështu që shpresojmë që me kalimin e kohës të pompohet gjithmonë më shumë informimi i pacientëve për kundrejt kësaj sëmundje. Dhe jo vetëm për diabetin, në fakt, por edhe për sëmundje tjera në nevojitet më tepër informacion dhe ndoshta, por ky është synimi edhe i emisioneve të tilla, që fal jush, fal të gjithë mjekve që janë në studio me ne, për qëllim informacion me qëllim rritje në ndërgjegjësimit tek njerëzit dhe marrjen e këshillave të duhura, që unë kujdesem ta them në çdo emision që ju për çdo pacient sigurisht i përcillni këto këshilla, por këtu kemi një gamë më të gjerë teleshikuesish që i ndihmojmë. Ju falenderoj shumë që ishit në studio me ne sonte. Ju falenderoj unë. Shikues të nderuar, ne bashkë do të shihemi javën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.